Mire, emigrant shqiptar që jetojnë në Itali morën pjesë në takimin e kryeministrit Rama në Milano. Në fjalimin e tij ai tha se shqiptarët e Italisë janë shëmbëlltyr e bashkimit me Europën, duke i ftuar ata që të kthehen dhe të kontribuojnë në Shqipëri. 15 magistrat, nga cilët 13 prokurorë dhe 2 gjyqtarë, u vënë në mbrojtje të posaçme nga policia gjatë vitit 2023, shkak janë bërë kërcënimet që ata kanë marrë nga krimi gjatë ushtrimit të detyrës. Informaliteti i lartë ndër vite po reflekton pasojat në skemën e pensioneve. Të dhënat zyrtare të Institutit Sigurimeve Shoqërore tregojnë se vitin e kaluar 51% e pensionistëve përfituan pension të pjesëshëm me vlera minimale. Kanceri përbën shkakun kryesor të fataliteteve në Europë tek moshat 9-65 vjeç, ndërsa në Shqipëri shkakun kryesor të vdekjeve tek moshat aktive për punë e përbëjnë sëmundjet e zemrës dhe qarkullimit gjakut. Gati 25% e adoleshentëve në Europë janë konsumator të rregullt të ëmbëlsirave dhe pijeve me sheqer. Organizata Botërore e Shëndetësisë thotë se ky fenomen që shtrihet edhe në vendin tonë është më i përhapur tek vajzat. Zonja dhe zotrimi mbrëma, mirë se erdhët këtu në televizionin Klan. Ky është edicioni i fundit i lajmeve, ku do të bëjmë një përmbledhje të ngjarjeve kryesore të ditës së sotme. Mira, emigrantë shqiptar që jetojnë dhe punojnë në Itali morën pjesë në takimin me kryeministrin Rama në Milano. Në fjalimin e tij kryeministri tha se shqiptarët e Italisë janë shëmbëlltyrë e bashkimit me Europën, ndërsa i ftoi ata të kthehen në Shqipëri dhe të kontribuojnë për vendin tonë. Vallën e dytë kuqezin në Europë hodhi nga Milano, aty ku më shumë se 4.000 emigrantë ju përgjigjen ftesës së tij në Pallatin e Sportit Busto Arsizo. Pas himnit kombëtar dhe atij italian, dokumentari me pamjet e eksodit të shqiptarëve drejt Italisë në vitet 90, përloti jo pak emigrantë në sallë. Për kryeministrin Edi Rama, shqiptarët e Italisë janë pararoja e bashkimit me Europën. Ju jeni fuqia më e madhe e rikthimi të arbërisë vjetër dhe të Shqipërisë re në shtratin natural të qytetërimit evropian. Jashtë përishte në fjalimin e tij ndaj politikanëve italianë, të cilët i akuzoi se shkuan përtej para gjykimeve me deklaratat e tyre raciste kundër emigrantëve shqiptar. E kush nuk i kujton ato kohë me damkën e statuën albaneze? Ishte koha e një farë Umberto Bossi që bëri thirrje që shqiptarët priteshin në det me pushkët e ushtrisë, i cili kthej bëri çorap Italin, andej shkoi i bleu djalit diplomën tek një nga ato universitetet, Kristal dhe Vitrina të Saliut II. Por ndryshe nga shteti përtej Adriatikut që ka mikpritur 700.000 shqiptarë, krejt të kundërtën tha për Greqinë, ndaj së cilës sërish nuk ja kurseu shuplakën. Ju, shqiptarët e Italisë, nuk i ndruat emrat forcërisht dhe gjërësisht, si që ndodhi tragjikisht qindra mira vëllezërve dhe motrave tona në Greqi. Për një arsye të vetme dhe të lemerishme, që e dim shumë mirë që të gjithë dhe që do të mbetet një njollë turpi në historinë e Europës demokratike. Si një ndër arritjet me Italinë, përmendje dhe marrëveshjen për pensionet, për të cilën meritën ja njohu kryeministres Giorgia Meloni. 421.000 prej jush do të përfitojnë nga marrëveshja e sapo lidhur e pensioneve me Italinë. Fal angazhimit personal të kryeministres suaj këtu në Itali, një mike e paepur e Shqipërisë dhe një zëdhënëse shumë e fort e jona në Bashkimin Evropian. Emigrantët i ftojnë të investojnë në Shqipëri, e cila sipas kryeministrit është kthyer jo vetëm në një destinacion turistik, por edhe mikpritse e liderëve politikë evropian. Vitin e ardhshëm Shqipëria do të mikpresë në Tiranë që të gjithë udhëheqësit e komunitetit të ri politik evropian, kush mund ta imagjinonte deri para ca vitesh, këtë Shqipëri sot në arenën e madhe evropiane. Por Shqipëria sot pret dhe ju, shqiptarët e Italisë dhe të krejt botës, si vendlindja juaj që rilind çdo ditë. Pashigjetuar nuk la edhe opozitën që e akuzon si përgjegjës për largimin e 1 milion shqiptarëve nga vendi gjatë 3 mandate të qeverisë së tij. Po, e vërtetë është, kanë ikur edhe në këto 10 vjet shumë shqiptarë, shumë më tepër se sa janë kthyer.
është e vërtet. Por Shqipëria e ka tandisur në 1.5 milion banor. Shqipëria e narkoshtetit, e mbytur në det në korupcionin. Shqipëria ku s'ka as punë as shpresë. Është një Shqipëri që ekziston vetëm në humnerën e atyre gojve, të cilat e përndjekin tokën e fëmijëve të Shqipërisë. Qysh kur Shqipëria shpalli pavarësinë në vitin 1919. Në këtë sallë të veshur kuqezie, Edi Rama zhvilloi takimin e tij të dytë të turit krenar për Shqipërinë këtu në Milano. Ai u ndal në të gjithë rrugtimin 30 vjeçar të emigrantëve shqiptar në Itali dhe tha me siguri se ata janë shëmbulltyra më e mirë e ribashkimit me Europën. Takimi me emigrantët italianë vjen pas atit të Athinës, ndërkohë që në 9 qershor ndalesa e radhës do të jetë ajo në Londër, e cila do të pasohet nga një tjetër tur në Düsseldorf të Gjermanisë në 16 qershor. Në fjalën e mbajtur përpara mbështetësve të tij gjatë protestës, ishte kryeministri Sali Berisha tha se kryeministri Edi Rama shkoi në Itali si shpopulluesi më i madh i Shqipërisë. Më tej ish kryeministri tha se me mentalitete temveriste të turshme, të ndryshkura, jashtë kohë Rama sulmoi Greqinë, shtetin ku jetojnë 1 milion shqiptar dhe që e ka ndihmuar Shqipërinë në proceset e integrimit drejt BE-s. Pesëmbëdhjetë magistratë, nga të cilët 13 prokurorë dhe 2 gjyqtarë, u vënë në mbrojtje të posaçme gjatë vitit 2023. Për 13 prokurorë dhe gjyqtarë është caktuar mbrojtje posaçme apo në disa raste është zgjatur afati i saj gjatë vitit 2023 dhe muajve të parë të 2024-s. Mbrojtja e posaçme është miratuar nga komisionet për mbrojtjen e prokurorëve dhe gjyqtarëve me dyshimet se për shkak të detyrës, magistratëve që vijnë nga rrethet gjyqësore, por edhe prokuroria posaçme rrezikohet jeta për shkak të detyrës. Referuar të dhënave zyrtare të këshillave që qeverisin sistemin KLG-s dhe KLP-s, harta e rrethëve gjyqësore kur rezultojnë të ushtrojnë detyrën janë prokuroritë më të mëdha në vend. Ndërkohë rastet e bëra publike tregojnë se kërcënime kanë marrë magistratë që ushtrojnë detyrën në Tiranë, pranë SPAK, Elbasan apo edhe Shkodër. Në prill të këtij viti një sasi tritoli shpërtheu në banesën e gjyqtarit të Shkodrës Tonin Stërkaj, i cili është vendosur në mbrojtje. Në vjeshtën e 2023-shit goditja një grupi kriminal të vrasësve me pagesë zbuloi një plan të mundshëm eliminimi ndaj dy prokuroreve, të SPAK Doloreza Musavelliu dhe të Lushnjës Merita Selimi. Dy rastet e fundit sollën ndryshime ligjore të miratuara në dhjetor të 2023-shit nga qeveria për zbutjen e rregullave për marrjen e mbrojtjes dhe zgjerimin e rrethit të personave që ruhen nga garda e Republikës. Një 24 vjeçar nga Kruja i identifikuar si Klajdi Qerimi u arrestua me dyshimet se vodhi në raportin e Rinasit një orë me vlerë 20.000 euro. Zyrtarisht, policia e Tiranës tha se Iriu kreu vjedhjen gjatë kohës kur ishte në detyrën e tij në sektorin e ngarkimit shkarkimit të bagazheve në Rinas. Ora i përkiste një qytetari që kishte ulëtuar nga Rinasi për në Athinë dhe vjedhjen e kishte konstatuar vetëm pas mbritjes atje. Gati 51% të moshuarve në Shqipëri marrin pension të pjesëm në vlera minimale. Informaliteti i lartë ndër vite po reflekton pasojat edhe në skemën e pensioneve në Shqipëri. Të dhënat zyrtare nga Instituti i Sigurimeve Shoqërore tregojnë se vitin e kaluar 51% e pensionistëve përfituan pension të pjesëshëm. Ekspertët thonë se efektet sapo ka nisur të ndihen. Sapo ka filluar të themi në ndjesia e asaj se çdo të thotë të kesh informalitet dhe çdo të thotë të kesh edhe një reformë e cila nuk është përmbushur në të gjitha masat e saj. Kemi një pjesë të punojësve të cilët nuk kanë rrinë dot të përmbushin vitet dhe natyrshëm u rezulton një nivel pensioni shumë i ulët. Nga ana tjetër edhe pagat e ulta ndikojnë në shumën e pensionit i cili ka një formulë llogaritje bazuar mbi to. Çdo vit janë 2% më shumë pensionistë të cilët nuk kanë plotësuar vitet e plota të punës për dalje në pension. Për këtë arsye ekspertët rekomandojnë së pari luftën kundër informalitetit. Duhet që të luftohet evazioni në sistem i cili në një farë mënyre e rrit pjesën e kontributeve. Nga ana tjetër duhet fillohet të vijnë
funksion edhe ato lloj skemash të cilat ndihmojnë sa do pak në plotësimin e shumës që mund t'jap pensioni shtetit dhe këtu kanë parasysh pensionet private. Në vitin 2014, 28% e pensionistëve merrnin pension të pjesëshëm. Ekspertët thonë se mos plotësimi i kriterëve për pension të plot rrezikon të rris varfërinë në moshat e vjetra. Flasim tani për Pogradecin, i cili është gati për sezonin e ri turistik. Pogradeci është gati të pres vizitorët e sezonit të verës. E gjithë via breg liqenore nga Tushemishti deri në Linë është pastruar dhe sistemuar. Ndryshe nga vitet e kaluar, për këtë sezon turistik, bashkia ka rritur hapësirat e plazheve publike. Ato do të jenë në zonat më të frekuentuara nga pushuesit, duke zënë 40% të sipërfaqes në raport me plazhet private. Plazhet publike do të jenë kryesisht në plazhet tradicionale pogradecare, por do të zënë edhe hapësirat më të mira, më të frekuentuara që janë frekuentuar gjithmonë nga qytetarët pogradecar, por jo vetëm. Prej muajit prill, shumica e strukturave akomoduese janë rezervuar. Pogradeci preferohet jo vetëm nga turistët vendas, por edhe të huaj, kryesisht nga Gjermania, Çekia, Spanja dhe Franca. Numri i turistëve në Pogradec është gjithmonë në rritje, për sa i përket turistëve vendas, por edhe të huaj. Pogradeci fillon të prenotohet që në prill, pra gjithë tur operatorët i kanë prenotuar për sa i përket njësive akomoduese dhe besoj se do kemi një sezon mjaft të mbar turistik. Oferta turistike e Pogradecit këtë sezon synon të përfshijë veç liçenit, edhe atraksionet natyrore, malore dhe trashëgiminë kulturore të zonës. Bashkia e Pogradecit ka përgatitur një kalendar të pasur aktivitetesh kulturore dhe sportive kombëtare dhe ndërkombëtare, të shtrira nga qershori deri në shtator. Kanceri përbën shkakun kryesor të fataliteteve në Europë për moshat 9-65 vjeç, ndërsa në Shqipëri shkakun kryesor të vdekjeve tek moshat aktive për punë përbën sëmundjet e zemrës dhe ato të qarkullimit gjakut. Në Europë kanceri është shkaku kryesor i vdekjeve në popullatën 9-65 vjeç, sipas Eurostat, sëmundje tumorale përbëjnë arsyen kryesore të vdekjeve për gratë nën këtë grup mosh në afro 41% të rasteve dhe 26% të rasteve tek meshkujt. Në këtë trend është edhe Shqipëria e cila po njeh rritje të rasteve me sëmundje tumorale nga viti në vit. Sipas bluzave të bardha, dy janë faktorët që po ndikojnë në rritjen e kësaj sëmundshmërie. Edhe në vendin ton është ulur pragu i moshës dhe shfaqja e këtyre patologjive tumorale sa po vjen edhe më shumë po rritet. Mungesa e qasjes ndaj mjekëve specialist apo e kryerjes së ekzaminimeve na bën që ne këto patologji t'i kapim në stade të avancuara. Rritja e tyre lidhet me ekspozimin disa vjeçar ndaj ndotjes ambientale, ndaj konsumimit të produkteve të natyrës shtazore. E ndërsa grup mosha aktive po humbjetën më shumë nga kanceri, referuar të dhënave të Eurostat, tek personat mbi 65 vjeç, shkaqet kryesore të vdekjeve janë sëmundjet e qarkullimit të gjakut, tumoret, COVID-19 dhe sëmundjet e frymarrjes. Edhe në Shqipëri kjo grup sëmundjesh përbën shkakun kryesor të vdekjeve, ndërsa sëmundjet tumorale renditen në vend të tretë. Lidhet edhe me rritjen e faktorëve të rizikut, obeziteti, kolesteroli, yndyra të rritura, por dhe patologjitë tumorale edhe në këto grup mosha mbajnë vendin e dytë të tretë. Nga afro 22.000 fatalitete të regjistruara gjatë një viti në Shqipëri, gjysma e tyre janë për shkak të sëmundjeve të qarkullimit të gjakut. Gati 25% e adoleshentëve në Europë janë konsumatorë të rregullt të ëmbëlsirave dhe pijeve me sheqer. OBSH thotë se ky fenomen shtrihet edhe në Shqipëri, por ajo që bie në sy është se ky fenomen evidentohet më shumë tek vajzat. Adoleshentët mbeten konsumatorët më të mëdhenj të ëmbëlsirave dhe pijeve me sheqer. Raporti i fundit i Organizatës Botërore të Shëndetësisë për Europën, pjesë të cilit është edhe Shqipëria, tregon se një në katër adoleshent raporton se konsumon çdo ditë ëmbëlsira ose çokoladë. Kjo normë është më e lartë tek vajzat, konkretisht me 28% dhe 25% tek djemt. Konsumi i lartë i produkteve me sheqer është vënë re si tek vajzat 11 vjeçare, ashtu edhe tek ato 15 vjeçare. Kjo normë e lartë tek vajzat ka shënuar rritje që nga viti 2018, konkretisht nga 23 në 20
27 për vajzat 11 vjeçare dhe nga 26 në 28 për ato 15 vjeç. Raporti zbulon gjithashtu një lidhje shqetësuese midis statusit social-ekonomik dhe zakoneve të pashëndetshme diete tek adoleshentët. Të rinj që vijnë nga familje me të ardhurat të ulta kanë më shumë gjasa për të konsumuar pije me sheqer çdo ditë dhe më pak gjasa për të ngrënë perime dhe fruta, ndërsa vajzat konsumojnë më shumë ëmbëlsira, djemtë rezultojnë më shumë mbipesh ose obez. Normat e mbipeshës dhe obezitetit janë më të larta tek djemtë 27% sesa tek vajzat 17%. Në Papua të Guinesë së Re kanë humbur jetën 670 persona si pasojë e rrëshqitjes së dherave. Më shumë se 670 persona humbën jetën pas një rrëshqitje masive dheu nga mali Mungalo në Papua Guinën e Re. Shifra është bërë publike nga agjencia OKB-s për migracionin. Numri të vdekurve nga rrëshqitja e dheu të premten ishte vlerësuar në më shumë se 300, por 48 orë më vonë, Organizata Ndërkombëtare për Migracion deklaroi më shumë se 2 fishin. Shifra e viktimave mund të jetë edhe më e lartë, pasi deri më tani vetëm 5 trupa janë nxjerrë nga rënojat. Autoritetet që po kryejnë kërkimet kanë humbur shpresat se mund të gjejnë të mbijetuar në rënojat që shkojnë nga 6 deri në 8 metra thellësi. 150 shtëpi, shkolla dhe biznese u shkatruan në zonën e goditur të provincës Enga. Gati 4000 persona jetojnë në këtë zonë dhe rreth 1300 njerëz u zhvendosën duke braktisur 250 shtëpitë e tyre. Rrëshqitja e dherave rrezikon të vijojë në këtë zonë malore gëlqërore dhe deri më tani ka prekur një sipërfaqe prej 200 km shkatror. Beslidhja është kampion e Shqipërisë për sezonin 2023-2024 në basketbol për meshkuj. Skuadra lezhjane mbylli serinë e finaleve me Teutën me rezultatin 4-0, një sukses i thellë 105-67 në sfidën e luajtur të shtunën në pallatin e sportit Ramazan Njala Durrës. Skuadra e drejtuar nga Afrim Bilali mbylli një sezon të shkëlqyer, ku pati vetëm fitore duke festuar titullin e parë në historinë e saj. Shqipëria mori 11 medalje në turneun ndërkombëtar të mundjes Muhamet Malo. Abakarov dhe Valiev ishin dy medalistët e artë e ekipit shqiptar në stilin e lirë. Në këtë turne morën pjesë 114 sportistë, ku Kazakistani si ekip zuri vendin e parë, të dytin në Moldavia, ndërsa Shqipëria të tretin. Edhe nata e tretë South Outdoor Festival që përmbahet në Borsh ka bërë bashkë qindra të rinj. Asrishit e shiut nuk e ndalën atmosferën festive në natën e tretë të South Outdoor Festival në Borsh. Kumbi Afrika ishin artistët e parë ndërkombëtar që u ngjitën në skenë gjigande duke dhuruar magji të vërtetë me muzikën e tyre Latino Dance. Të tjerë artistë të njohur që performuan në South Outdoor Festival ishin Eugen Bushpepa, Merk dhe Cremont, por ai që dhuroi një spektakël të jashtëzakonshëm ishte francezi i famshëm Gims. Koncertit festiv i paraprin njësër aktivitetesh të tjera gjatë ditës. Me gjitha të pjesë e South Outdoor Festival 7 kanë qënë edhe aktivitetet e ndryshme që lidhen me turizmin, forumi turizmit, i rinis, por edhe i produkteve autoktone vëndase, që në fakt, këto të fundit, ju bëjnë shumë përshtypje gjithmonë turizve të huaj. Nxisim njerëzit të vinë në jug të Shqipërisë, që në fillim të pranverës e të zgjasim kështisoj sezonin turistik. Çdo vit njerëzit nuk e shohin si një aktivitet se duhet vinë, do kalojnë pak plazh, po kalojnë të dëgjojnë pak muzikë, po janë pjesë e këtij aktiviteti gjatë gjithë ditës. Jo më larg se këtu është Kalaja Porto Palermës, ku patëm mundësi ta vizitonim edhe dje bashkë me ekipin. Kjo është një shteg që kalon në shumë sajte kulturore të Shqipërisë, e kalon Vjosën shumë pranë Gjirokastrës edhe përfundon në livadet e Gramozit. Edicioni 7 i South Outdoor Festival gjatë gjithë ditëve në Borsh mblodhi qindra vizitorë vendas dhe turistë huaj, duke shërbyer si një promotor i turizmit të Shqipërisë. Filmi Anora e regjisorit amerikan Sean Baker fitoi edhe Palmën e Art në Cannes. The Palme d'Or goes to Anora by Sean Baker. Regjisori amerikan Sean Baker me filmin Anora triumfoi në festivalin e 77 të filmit në Cannes të Francës.
Ishte regjizorja e filmit Barbie, Greta Gerwig, ajo që i dorëzoi Palmën e Art për këtë prodhim kinematografik, ku ndërturet komedia dhe drama, e një subjekti që ngrihet mes martesës së një striptiseje me djalin e një oligarku rus. So welcome to my humble abode. Regjizorja indiane Payal Kapadia bën histori në Cannes si para regjizore nga India që arrin të fitojë çmimin e dytë më të rëndësishëm Grand Prix në Cannes me filmin All We Imagine as Light, një film që portretizon miqësinë mes tre grave të ndryshme në një shoqëri ku shpesh këto të fundit vihen përballë njëra tjetrës. Jesse Plemons u ndërua si aktori më i mirë për rolin e tij në Kings of Kindness nga Yorgos Lanthimos, regjizori i filmit të suksesshëm Poor Things. Filmi e Emilia Perez u ndërua me çmimin e jurist ndërsa katër aktorët protagoniste, Carla Sofia Gascon, Zoe Saldana, Selena Gomez dhe Adriana Paz, u vlerësuan me çmimin për aktorin më të mirë. Brenda e kaluar e bëri aktoren Carla Sofia të parën grua transgjinore që vlerësohet me këtë çmim. Me festivalin e Cannes e mbyllim të edicion lajmesh, zonja dhe zotërinj, ju falënderit për vëmendjen. Natën e mirë.